Territori i Kosovës për datën 24 dhjetor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme me reshje shiu në shumicën e qyteteve. Paraditja do të shoqërohet me reshje shiu ndërsa pasditja do të vijojë me mot të vranët dhe reshje të vazhdueshme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në një gradë Celsius ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 9 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi jugor me shpejtësi dy deri në katër metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 24 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth një. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 24 dhjetor do të jetë rreth orës 6:57 minuta ndërsa perëndimi rreth orës 16:13 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 4 deri në 8 gradë Celsius. Podujevë, 1 deri në 7 gradë Celsius. Skënderaj, 1 deri në 7 gradë Celsius. Pejë, 4 deri në 7 gradë Celsius. Prishtinë, 3 deri në 8 gradë Celsius. Gjakovë, 4 deri në 9 gradë Celsius. Malishevë, 2 deri në 8 gradë Celsius. Gjilan, 3 deri në 7 gradë Celsius. Ferizaj, 2 deri në 7 gradë Celsius. Kaçanik, 2 deri në 5 gradë Celsius. Suharekë, 2 deri në 9 gradë Celsius. Prizren, 3 deri në 8 gradë Celsius.